Muzika e geniut hungarez, Franz Liszt, në 212 vjetorin e tij, do të tingëlloj të dielën e 22 tetorit, sa romantike, aq edhe realiste. Dirigjenti Oleg Arapi, me mbështetjen e Bashkisë së Tiranës dhe ambasadën hungareze në Tiranë, do të sillin para publikut koncertin për piano dhe orkestër me krijimtarinë e geniut të muzikës, Franz Liszt. Rësit janë që për ertë par në këtë koncert, në Shqipëri do thosha, luet një vepër premier, që është Totentans, për piano, e pikrisht e Liszt. Dhe kjo është gjia kryesore në këtë koncert. Po kështu luen dy nga pjallat më të mrekullueshme dhe ti do thosha që luen dhe ndiqen kudo në botë. Një nga surprizat e këtij koncerti do t'jetë edhe pianistja Almira Emiri, e cila ka nisur karrierën e saj artistike në vendlindjen e Franz Liszt në Hungari. Unë jam shqiptare, po unë jam rritur në Hungari, kështu që për mua dhe vetë Liszti, kompozimet e Liszti, gjithë veprat e tij është një ndihem në shtëpinë time dhe duke luajtur Liszt. Koncerti vjen për publikun artëdashës të dielën orën 19:00 në qendrën kulturore të Katedrales Ortodoksa.